Përshëndetje miq. Jemi në një stint të ngrohtë dhe shpresoj që shumë prej jush kanë pasur një moment caktuar nevojë për diçka të ftohtë, për diçka ndryshe, që t'ju sjell në atë gjendje që ju nuk e keni provuar më përpara. Kokteili i duhur ju ndihmon për këtë. Do të shkojmë tani tek pjesa e banakut për të gjetur mikun ton Ilir Dushkan, shpresoj edhe mikun tuaj për të marrë një sugjerim, ndoshta dhe një freskim dhe një fllat pijesh. Mirë se të gjejmë Ilir. Hajde se po përgatisim ma gjithë tani këtu. Sa herë që vim ne gjithmonë me efekte, efekte speciale. Po, do të japim rëndësi çik ambientit edhe emisionit ton sepse është vërtet emision magjik. Kështu që pse mos përdorim magji. Në qenë se jemi te magji sot do bëjmë ca koktele magjike kështu nga ato që i ke krijuar vet apo? Po, shiko. Një barman gjithmonë krijon vet. Për të ndjeshik më e rëndësishëm, do krijoj vet diçka gjithmonë. Edhe po sot për teleshikuesit e një reportit do krijojmë sa koktele që janë duken të ngrohta, por në fakt janë shumë ftohta. Atëherë, sot do përdorim sa koktele me shije të ndryshme. Në këtë rast ne do përdorim papajen. Do përdorim një pure papaje. Okej. Do e pasturojmë me vodka. Okej. Pak gjin. Dhe leng limonit. Është në fakt e këndshme kjo që shohim që duket sikur limoni nuk i ndahet kokteileve. Shiko, limoni kërën freski gjithmonë. Limoni kërën freski. Ose... Jo se limoni nuk i ndahet gjithmonë kokteileve. Limoni, mua më pëlqen ta përdor shumë kokteile. Sepse është një ingredient që ka vlerët ushqimore, ka jep freski, është shumë veror, sepse po hym të sinaverës, edhe është një lidhje si mirë ingrediente. Tani do marrim një gotë këtu. Edhe magjia do vazhdoj. Është një gotë shumë interesante, po kam përshtypjen që ruan dhe temperaturën mirë. Kjo është një gotë porcelani. Po shikoj sa mirë të ruan temperaturën. Shikoj efektin e avullit që krijon e freskisë. Okej, do bëjmë një dekorim të thjesht. Këtu kemi një gotë personalizuar të kolonialit me logon tonë. Voilà. Dhe kokteili personalizuar për nga Kolonial Cafe për shikuesit e një reportazhi është gati. Fantastike. Do të ndodhë diçka tjetër? Tani, shiko, do rim prapë tek njëta kategori koktejlesh, pra koktejlet me bazë limoni. Por që do ndryshojmë ingredientet, do përdorim ingredient të tjerë, pra, kësa rrë do bëjmë diçka me ginger fill. Ginger? Po, me ginger. I freskët? I freskët, po. Ginger i freskët. Do marrë një pure pjeshke. Përdorim gji. Dhe ca gjethe mente që të kërët e jo efekti i mentolit i freskis dhe e shekeroj. Nuk ka koktejl pa një tundje të mirë. Shiko, kjo tundje është sekreti, pra duhet të dishtë atë tundje shmije këtë rast. Ka një teknik besoj? Po, ka një teknikë sepse është shumë rëndësishme që mos të thyet akut, nërko që shekerot duhet të bëhet një rrotullim shekerit, akut që është bërëndë në sheker që mos të thyet. Thyja ndikon të ujshmeria, pra nuk duhet lëngëzohet. Se po ushkri akut, do humin vlerat kokteili. Tani do zhidhëm një gotë, do marrëm një gotë, ja, marrëm të gotën e bardhë. Që ngëmi të keramika sotë? Sot me keramika. Zakonisht, Boston do këthet mrapsh në kratë kundër të kameras, po që sot kamera kapi diçka që s'duhet të kapi të zakonisht. Ati që nuk kapi syri i klientit, pra. Okej, atëherë, dekoracioni
Do shtojmë safie gingeri. Okay. Për ata që i pëlqen gingeri dhe mund ta hanë, no? Pra koktejlet jo vetëm pijen, por edhe kafshohen nga pak. Edhe kafshohen nga pak, pra të kryrët atë sensacionin e atësis. Edhe një gjethë e mente ta. Ta apim i qik, ta e kurosim, do thoshe mamaja ime. Okay, të frymzon mamaja jote duke qënë se e përmënde, përsa i përket fantazis në koktejl për bërzve, se ne nuk mund të themi që në Shqipëri kemi tradit koktejlesh, por tradit pijesh nuk është se s'kemi. Shpa, jo, ideja e krimit të koktejlit është merë së punto edhe nga ushimi, nga guzhina. Pra, ne kemi përdor gingerin në guzhin, po jo. Një barman më ndonë, qarë efekt është jep gingeri në guzhin? 1, 2, 3, 4. Po si kur unë këto 1, 2, 3, 4 të shfrytëzoj me pije, pra tek pija, pra të njëtët efekte, pra mostrim të ajo e koktelet, vetëm klasike, pra të kërëjmë diçka, edhe një pëtën që gjesh ingredient të duhur, ti bashkosh, dhe mund kërësh një koktel të freskët, egzotik, pikant, por me një shqie që ne e prekim shpesh, jesh pjeshka, pra pjeshken është një frut që prodhohet në Shqipëri, kështu që nuk, pse mos ta bashkoj me ingredient që vinë nga jashtë Shqipëri, si që është rasti gjingjërit. A të ka ndodhur që një koktejl, le të themi, të bëhet shkas për të kryuar situatat këndshme? Gjithmonë, shiko, në Rat Park, këtë të kolonjarit janë famoze, kështu që ti do shikosh që koktejli shkon në tavolinë ose në banake, dhe në gjeje parë është celularit që nxirret nga xhepi, edhe do i bësh fotografi. Pra është, pasaj do jetë ajo që do bësh share në Facebook, që do i tregosh edhe të tjerëve që shiko, unë po pi një koktejl të tillë. Pra është ajo, është efekti që njerëzit nuk e mbajnë për vete. Tonë, si thua shqipi, pa. Kur duhen t'ju tregojnë të tjerëve, do ta ndajnë me të tjerët. Me të tjerët, bravo. Kështu që kjo është ajo kënaqësia që duhet ta mbash të fshet. Si barman, po që ke atë satisfaksionin edhe punën me qef, vazhdimisht. Ku e kanë ditë lindjen këto dy koktejle që bëm sot? Sot. Sot? Pa. Për herë të parë? Shkaku jemi ne? Po. Edhe ata? Edhe ata normalisht. Pa tjetër, sepse ne po bëjmë disa koktejle me që mund preken shumë mirë te guzhina e rezedie dhe kështu që pse mos ta bëjmë, siç ka pas raste që ne kemi bërë edhe në studio. Ama këtu ndjehem kështu në atë prendërinë time të vockël, por që kemi një pafundësi ingredientesh. Mirë, nuk dua të marr më tepër kohë sepse e di që minutat janë shumë të shtrenjta. Besoj që kemi kënaqur shumë nga ata që na kanë ndjekur dhe shpresoj që të vinë me sugjerime nga ajo që pan sot të gjithë shikuesit. Do presim gjitha sugjerimet. Njerëzit kanë mundësi të sugjerojnë, të japin edhe recetat e tyre që mund t'i modifikojmë ose mund t'i krijojmë bashkë këtu në Kolonial Cafe. Faleminderit shumë. Merci, faleminderit juve.